Duhet edhe pse s'ka ndaj gjë, domethënë nëse don të dëgjosh i ke ide të qarta, po nuk i ke të qarta, don të ndëgjojmë ndaj tjetër mendim. Beso se mjafton. Si di se nuk kam dhënë kam person akoma, okay. Kam të themum diçka. Po, më dukesh sikur je me vërtet në emision se po mban dorën këtu sikur ke kufi. Ama ha se doja ta shkrija pak. Merit e më lërë të flasë. Ok, shumë mirë, tani ti për mendimin tatë. Heidi, regulo mikrofonin. Për mendimin... Do flasim pas me jërë. Jo, pas vendimit. Ta lexoj vendimin. Pas vendimit. Po, mund të okay. Thush që... Jo, logika është në faqe. Logika është në vendimit, a i dhe në vendimit. Jo, në fund, masi... Djes. Gjyshtari... Djes, mos pas herë fare. Po, vedëm dhe i lutesha, mos të ndërpritesha, si dhe mos nga bardhi, ta që deri në fond. Nuk mund të ndërpritesh se është dam, është problem. Atëhere, gjykata supreme e Big Brother VIP Albania 3, pranë Top Channel, për balë vikingu, dhanësh parkingut, ka vendosur që personi që duhet lërë shtëpinë për arsye jo bindëse për publikun, është Ilnisa Agolli. Ky vendim hyn fuqi më njëherë dhe mund të apelohet vetëm te dhoma rrëfimit. Faleminderit. Për arsye jo bindëse ndaj publikut. Nuk e di nëse duhet t'i japësh arsye. Jo, po sipet, unë nuk jap. Apo fiton shumica gjithmonë, zotri gjykat. Apo fiton gjithmonë shumica. Se se ku gjykat. Cila? Lutem, çdo gjë që thoni kundra, kthehet kundra ju. Çdo gjë si është e ligji. Kështu që gjykati ka vendosur që... Alnisa ka më pak arsye nga të gjithë për me nejt në këtë shtëpi. Po ka më pak njerëz që thanë arsye sa arsye. Jo, s'ka lidhje, mund të jetë edhe vetëm një, por shumë i fuqishëm. Po i lam rraf të gjithëve të folur. Albi e ka marrë vendimin, edhe kjo është ideja e Albit. Ky është momenti që ju të tre mund të thoni. Dhe shijoni shumë. Mund të flisim, mund të thoni. Nesër. Dhe shijoni shumë atë moment. Jo, të tradimi gjykatës nuk ndryshon.